për 6 ditë me radhë, Gjirokastra u kthye në një skenë vegane në prehër të malit, ku stadiumi, sheshi i kalas e kaldrëmet e qytetit, urrahën e urrahën nga vallja jonë, qielli u mbush me këngët tona, natyra me ngjyra kostumesh. Podiumi kësaj premiere të madhe u bën gjithë malet e fushat, gjithë adheu. Kënga e vallja e këtij festivali lindi nga populli dhe po kthehet tek ai, autori pavdekshëm.